Banorët e lagjës Palorto në pjesën muzeale të qytetit Gjirokastrës prej kohësh përballen me mungesën e energjisë gjatë orëve të mbrëmjes. Banorët pohojnë për një raport se janë taksapagues të rregullt, por ndriçimi publik në lagjën e tyre mungon, teksa shtojnë se kjo ka impakt negativ edhe në mbarvajtjen e sezonit turistik. Të dalësh te porta në orën 8 e gjysmë që ngriset, me thonë trëmbesh të rish këtu. Një javë të tërë për të paguar jemi të rregullt, e paguajmë 4.000 e 5.000 lekë çdo familje. Përse? Po ja të jetë ndryshimi i rregullt, të jetë pastërtia e rrugëve, heqja e kazanëve të plera që mos jenë aty. Këto janë. Këtë gjë e duan turistët, jo se duan si person. Turistët duan pastërti, rregull dhe kudo që shkojnë, këtë ata e thonë dhe aty ku vënë. Ndriçimi publik në qytetin e Gjirokastrës dhe veçanërisht në zonën muzeale është një ndër elementet e veçantë për vizitorët vendas dhe të huaj në këtë sezon turistik.